Do të diskutojmë në pika të shkurtra me Ahmet Miftaraj nga IKD, të cilin e kemi në linjë të drejtë për drejtë. Përshëndetje zotrim Miftaraj nga studio. Përshëndetje Adrian për ju dhe shikuesit tuaj. Okej. Që mundesh ta kthesh kamerën në anën tjetër. Sot u miratua pra koncept dokumenti për konfiskimin e pasurisë pa justifikueshme, që u tha se hap rrugë për dhe hartimin e projekt ligjit për këtë çështje. Sa vërtet kjo iniciativë mund të shëndrohet në realitet, pasi është një çështje përmendur prej kohësh? Kërkoj falë për telefonin, po diçka nuk po funksionon si duhet. Me rëndësi, po dëgjohesh. Po i krejm. Provoj edhe një herë. Kërkoj për një kuptim, provova, po diçka nuk po funksionon. Kërkoj falje. Isha këtu domthon tek tema. Sigurisht që një projekt ligji i tillë në një vend ku do të funksionon të sistemi i drejtësisë, ku do të keshëm një sistem prokurial gjyqësor të pavarur, që ushtron kompetencat përgjithësisht të tyre në bazë kushtetutës dhe ligjit, të konsiderohej si sigurisht si një lajm i mirë, i cili do të ndikonte që si themi të kthehet ligjshmëria në çdo rastet kur politikanë, zyrtarët publik kanë keq përdorur besimin e qytetarëve, janë pasuruar në mënyrë kundërshtueshme, në mënyrë që pasuria pastaj të kthehet shtetit. Sidoqoftë, fatkeqësisht Kosova me një sistem të drejtësisë, i cili nuk është në gjendje që të ushtrojë kompetencat përgjithësisht në bazë të ligjit, një sistem i cili nuk garanton pavarësi, panshmëri dhe nuk do të jetë selektiv në zbatimin e ligjit, si themi, nuk është garant se me miratimin e këtij ligji pasuria fituar në mënyrë të kundërshtueshme do t'i kthehet qytetarëve. Lëvizja vendosje së paku në që nga koha kur e ka marrë qeverisjen në një farmyri ka akuzuar me theksë veçantë prokurorinë se janë të këngritur akta akuza me porosia, akta akuza selektive, akta akuza ndaj përfaqësuesve të tyre të cilat nuk janë të bazuara në ligj. Dhe nëse të njëjtit prokuror apo të njëjtit gjyqtar flas do t'ju besohet që ta zbatojnë një ligj për konfiskim të pasurisë pa ligjshme, atëherë sigurisht që mbetet të shihet se sa do të ketë sukses. Si Institutet i Kosovës për Drejtësi, patyshim që do të ishim në favor që në radhë të parë Ministria e Drejtësisë, kjo qeveri, prioritet numër 1 ta kishte vettingun në mënyrë që të filloj me amandamentet kushtetuese me ligjin për këtë proces. Pra ju thuani se pa një veting para prak, ky proces vështirë se mund të bëhet ashtu si duhet, pasi pikrisht edhe në Shqipëri e kemi spakun, strukturat e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, pra institucion i ngjajshëm që ndoshta synohet të bëhet edhe në Kosovë. E sakt, Drejtë, më thonë, me këta prokuror, me këta gjyqtar, të cilët edhe vetë pushteti nuk ju besën, unë dyshoj që një ligj i tillë do të mund të zbatoj drejt ndaj të gjithë qytetarëve të Kosovës, ndaj të gjithë zyrtarëve publik. E përsëris, për IKD-n ka qenë kërkesë së vazhdueshme luftimi i krimit të organizuar, luftimi i korrupsionit, konfiskimi i dobisë pasurore të fituar me vepra penale. Kjo fatkeqësisht nuk ka ndodhur. Por qytetarë është shumë e rëndësishme, po besoj edhe qeveria Kurti 2 e den dhe Ministria e Drejtësisë. Kemi një ligj për konfiskimin e pasurisë së fituar në mënyrë të kundërshtueshme që i ka, do të thonë që është në fuqi që 3 vite. Me këtë ligj, në çdo rast ku një qytetar, një zyrtar i lartë publik dënohet për vepra penale me gjykim të formës së prerë, prokurori i shtetit i ka 5 vite në dispozicion për të identifikuar pasurinë e këtyre personave dhe në gjovë se gjenë se një person i dënuar ka një pasuri e cila nuk mund të mbështetet me të hyrat e ti, qoftë me pagë, qoftë me forma tjera të ligjshme, atëherë ky person është i obliguar të dëshmojë se e ka prej ardhën kjo pasuri. Dhe nëse ky person mund ta dëshmojë atëherë, automatikisht kjo pasuri domethënë i konfiskohet. Që nuk kupton që ne bazë ligjore aktuale dhe kemi, por që fatkeqësisht asnjëherë nuk i kemi vënë në përdorim. Edhe në takime me përfaqësues të Bashkimit Evropian dhe të ambasadave të huaja, Instituti i Kosovës për Drejtësi ka kërkuar një ligj të tillë, si themi, 2 apo 3 vite më herët. Sidoqoftë, në takimet që kemi pasur me këta përfaqësues pas rishikimit funksional të sektorit të sundimit të ligjit, pas një analize të thokë, kemi gjetur se Kosova me këtë lloj të sistemit të drejtësisë thjesht ende nuk është e përgatitur për ta miratuar një ligj të tillë, i cili e përsëris mund të jetë jo vetëm si të themi, ti kundërvijet opozitës, po mund të jetë edhe kundër vetë pushtetit
aktual, pasi që kur ke prokuror dhe gjyqtar që thjesht nuk i shërben drejtësisë, po janë pjesë e grupeve të caktuara të njëjtit, nuk është garancë ose mund të kesh përdoren ndaj çdo grupi të caktuar, ndaj qytetarëve, po edhe ndaj vetë pushtetit. Okej, zotrim bitar, falenderoj shumë për këtë ndërhyrje sa i përket këtij zhvillimi që ishte pika më e diskutuar e mbledhjes së qeverisë.